Mos, ja maj vetës gjithmonë ftyrën që shka përbohet me mu, shlirau, kesh, kesh, dhëra bësqeshe, dhëra dashni, pa u tut, prej kërkuj. Faleminderit shumë Valon. Është përfol shumë jeta e Albionës, jeta jashtë, jeta brenda, krejt këto. E kemi pas edhe një përplasje dje mes Albionës edhe Arbës. Cilën kësha dasht Arba pak me na spjegu, çka ka dasht me thonë me atë fjali që e tha? Ardisa, ndoshta nuk është sjellja jeme e gabume, jo që fjalët e mia janë të gabume. Po, ndoshta Ardisa, une që për një men ashta jem rrit vetë edhe i kumë siguru, e kumë morë vetë rrugën edhe i kumë morë përgjësi çdo sen mbi Arbonën, Arbonën, dhe vetën e i thiri kështu. Arbona shumë e rrëqme dhe kupton shumë gjona, kuse Arba është pak asi vojze që është pak ngacmuse, edhe është shumë provokuse, edhe kur të shese një përsan po me ndohet, mi adhon shpirtin e mishin, edhe kur të shese që i përsan pja këthen me të keq, Arba është që përnime Arba e ndiri birt minit edhe pas bëllu dishka për qatë përsan nuk e lanë. Po jashtë asoj, une jam shumë krenore për gjesën që nuk e kom se s'kum bërë dishka skandal aty mrena. Jam shumë krenore për vetën teme. Ke hapë shumë dyshime me fjallë që djej ke folë. Edhe është përfoldje shumë në për media, do më thonë në për rjetët sociale, për atë arsye po du me nasëqaru, qka ke dorë sakë me thonë me ato? Po, Ardisa. Nëse më lijon, mas pori po du me falindru Valionin edhe Antigonin, se ma kanë thonë mundësin se gjithashtu dhe prom e kom falindru këta dë, që ma kanë thonë mundësin për një me me kuptu Arba Kushos, aty vetën prom kër i kom po se një me jë ndollë këgja do video, edhe këm po aty vetën që një me Arba ku ka rritë edhe Arba për mëj ka me nëllë vetën, edhe mi kuptu gjonat edhe mes me vëpru ashtu që shumë fatru një jam. Une që akum tesh me thonë, une jam shumë krenore mas pori, se kjo thot që nuk ka për kroje për familjes vetë, po shu zotit asa ka morë formë, kjo ka morë formë edhe familja vetë, se pja njo fare fese, kryqë ka i ko, janë jo. Kam edhe kërcnime që më kam bo familja kësoj, po unë jam me durë hopën që e presë gjithashtu. Po momentin nëse Arba është kanë gjykat, apo ku do, unë kam janë qitë emnin e qikës mi gjësoj, e cila është ajo që e ka publiku qatë foto. Nëse nuk është Albiona që e foto, unë jam ajo që e kam me... Qfar foto? Është foto Veles, edhe që më ka bo mu ma shumë të me dëshu se kur ja bona Albiona, jo, kur ja bona Elhames, është Elhames a jetë pas ka ngjyra bardhë, kjo me njëherë ka ullë kryt. Edhe atë moment ja bëjsh a kenit fal me mu, pëse po tu të shpej Albionës. Kër i kumë këty Albionës dhe ja kumë bo Albionës, ta është Albion kogja shumë për të përgjoj ka një qike ogjit. Këto e ka vrejt edhe juve si kjo o zvërdove dhe o skuq. Qa shumë o kënë kjo, dhe më thonë, atë shumë që o kënë nervëz, o kënë ashtë atë gjendje, në ashtë që aty më kapë me mu jashtë, të dira. Po na këtë sa në dimë, Albiona nuk ka gudze më kapë me mu, nuk e dimë sa. Ka yrja jo të djenë shpi pas ka qenë kretë me tendencë. Po, normal, që në që akumë po, në kumina jo me bo me kuptu. Ti ke hi asaj me mja gjutë kretë informacionet që ka ti, po supozën që i ke marrë vesh, po në fakt është dojlë që ajo foto nuk është Albiona. Për mendimin tem ka dojlë Albiona, për dresa shkojnë familja Albiona se më kërcnojnë mu, dhe i sa ma kanë qumë muftesin se mu kishin lejmru në për gjikot, aja më duke që mu është Albiona. Po, shola nuk ose besoj se keni ka me vujt këtë sen, po nese nuk është ajo Albiona, nese nuk është Albiona, më dhimet prap keni, se shumë gjona ka me morë vesh jashtë. Arba, cu të më dojsh me pas shumë kujdes, kur folë për kësi lojtema, kur përpshjen edhe njerës tjerë. Në atë foto duket shumë e qartë që nuk është Albiona. Ardisa, te zotimi pas ka qëru musytë, ose kjo e kona i qikë mi gjëse ja pas ka bokë, sojtak edhe ma ka qëmu. Po. Emisioni nuk është TikTok. Po. Kër nuk i jep një përgjësin një një tjetëri se shka folë një. Po. Me i këtu me gjonat internetit që shpërndarë në për mesenjera, në për mesajë private, insinuata, trillime, supozime, foto, viktime, saj ke qenë edhe ti kërën shpërndarë fotot e tua? Po. Po, jenë shpërndarë gjatë kuas i Cmajlovit, pa to kanë qenë fotot e tua. Fotot e cilat jenë shpërndarë edhe për Liridonën shumë, po jenë shpërndarë edhe për Albionën shumë, se tash ka ardhë fundi edhe për i tregojmë të gjona, po ato foto nuk është Albiona. Ka njës që përngjajnë, e kam vërtetu, nuk është,
Bile është keq përdoret që është foto e këtij dikujt tjetër. Mundet me supozunie që janë saj, po nuk janë, ja kum tregu sa foton edhe Albionës, ndonë të kuqe që me ditë se për cilin foto folet. Unë tuk isha lut, jo vesh për këtë emision, se në këtë emision mas por edhe me dasht me pas të rilimin situata, nuk lejoj ju në kur. Po njët përdiqme duhet, sepse jemi të vujt prej fake newsit, prej lojmeve të rame, prej trilimeve që bohen, edhe prej kesh përdorimeve duke e shtu një fjallë. Njët jem të vujt edhe unë ku po bojnë ato fotot mijat për njësin, e po edhe shumë të tjerë, zdush më marrë më ato. Foto është e trilume, është kejtë tjetër kush ato, akum okay, e kam vërtetu. Ok, ajo fotos është Albionës, po e kam tjerat. Po në momentin që ti je marrë me atë punë, normal që kanë me të lajmëru dikush të familjes me tonë, e mos në përzi, sepse kanë kesh kuptu, nuk e kanë kuptu atë forën tonë që dhe me, po të përngjonë së është kësi forët rrugës, si e ti po qika agjes, sepse mu me të me egzistu një qika agjes që prejtë të tjera. Valian, veç atë foto nuk e kom po, unë e ka disa persona që ne kom diskutu për atë foto, edhe ka shumë persona që më ka thonë po Albiona. Apo kuptan rregull. Nëse nuk është ajo Albiona, e çka po të më thënë kjo Alba? Jo. Ki folja, s'ki fol, fol ti në rrugë këtë mohabet. Me mu, kur thëmë unë e kumë vërtetu që s'është... Po në regullë mu, po më vjenë mirë që ki vërtetu të i valen. Në shumë mirë, në regullë më vjenë. Nuk të lejoj mo me shpif, nuk të lejoj. Ajo foto është këtjet e kush. Nuk le ti mo vanë tu për dyshime, nga mi herë, nuk le mo vanë për dyshime me thonë kumë folje, kumë folje. Valian, t'lutna, unë e për që t'arsyu i marrë dhe sa në studio, se edhe unë e vetë kumë vërtetu dhe unë i kumë thonë. Ke gabu. Valian, t'lutna, këto janë fjallë të rrugë. Kisha po atë mundësi me folje dhe me qka, se për që ata e mortë, nuk jam të folë fjallë të rrugave, se të ke fundi rrugave si mritë dhe jetime nuk jam, atin kupin nuk jam. Këto janë trilime në sinuat, ti mund është me supozut se të është përndohë. O, Valerë, në mëjtë që ka me folë për këto, Valerë. Nalja, regji, nalja, të lutem, kur thëmë nuk të lejaj, nuk të lejaj. Edhe pikë, mund është me bo mua betë tja, jo me thonë, më kanë thonë e se më kanë thonë. Nuk është, nuk lovan për shpifja. Unë jam bia dikuj, që unë e sot, jam të duke me pjallet e bovës të mordo, se unë e këmë vazhë dhe pandore, se onda jam gjithë mund në punë në punë një apire. Mirë. Unë jam shkjo e zoja që më mi një të cilë. E kuptua, marë. Por sot me thonë, se unë e isha këtë që kuptu me atë fotografi. Po. Kaqë, nësa pjona nuk është aty, sësht. Sësht. Edhe fjo të një këtë më gjithë krej. Sësht. Ok, Arba, në regull. Në regull, Arba, falimderit. Banor, ka ardhë koha që të diskutojmë për letrat që baba ju ka detyru me i shkrujt rrëth finales.